vetëm një gjë. Edhe protagonizmi i Lulzim Bashës. Vetëm nëse po dhe një komend për ekipin që prezantoi gjë. Po. Ai kryetari i komunës mund të ketë vulos sa letra, ky s'ka pas çart vulos. Kot më bube, gjesh më mor sa liu, më kaq, po. Po e makë rrypi, e makë rrypi pa beona, edhe kjo. Edhe ku flej, e makë rrypi. Kreshnik. Po. Mendoj që atë çfarë lexoj në këto dy ditë në kuvendin e Shqipërisë, i përngjan përcaktimit të rezultatit të zgjedhjeve në tavolin. Pra, kush ditë lexoj politikën, ditë lexoj edhe rezultatin e zgjedhjeve disa kohë përpara. Me sa duket të gjitha palët janë pajtuar me këtë rezultat përfshirë dhe ndërkombëtar. Mirë, të ndalemi te kjo e sotme, a? Po, të kjo e sotme, aty do dalëm. Po ta vëmë re janë ndryshuar rolet, që do të thotë, kishim një Berish me grupin e tij që ishte agresiv, dhe që po jashtojnë në parlament. Tani kemi një Berish me grupin e tij që ndihet i qetë nga marrëveshja me Ramën, për kërkesat dhe arritjet që ka pasur, dhe kemi një Lulzim që ndihet i nxjerrë jashtë loje, dhe që e parandjen rrezikun e rezultatit të zgjedhjeve nga kjo marrëveshje mes Ramës dhe Berishës. Ajo që farë unë lexoj politikisht, është që Lulzim Basha vërtet tani ka disa faktorë kundra, por ka shansin e fundit për treguar që është i aftë të rritet politikisht. Dhe ky është shansi i fundit, sepse marrëveshja Rama-Berisha ai ka mundësi ta shfrytëzojë si element i vetëm parlamentar opozitar, në qoftë se dita përdori. Tani, e përdor apo se përdor, arrin do të shndrojë në sukses dhe në shfrytëzoj dhe të marrë bakullin politik, tu jam skeptik. Çështja është kjo. E vetmja e re që më na surprizon në situatën politike sot, nuk është marrëveshja Rama-Berisha. Marrëveshja Rama-Berisha është e hershme. Ka afro dy dekada që dihet që funksionon qoftë me letra, qoftë pa letra, qoftë në mënyrë formale, qoftë informale. Ajo që na surprizon është që ndërkombëtarët janë kanë rënë dakord dhe në konsensus për një realitet të ri politik, të cilën deri dje dukej se ishin refraktar. Ata kanë pranuar botërisht njohjen e dhe legitimitetin e marrëveshjes të dy palëve, ku deri dje njërën palë nuk e njohë politikisht. Pra, duke njohur marrëveshjen e ri themelimit me Partinë Socialiste, ata kanë njohur faktorizimin e Berishës në politikë. Pa, okay. Tani, dyet pse e kanë njohur, unë e lexoj kështu. Mbase, dakord. Ne nuk e shohim në E kemi diskutuar këtë, Kreshnik, në fakt. Jo, nuk e kemi diskutuar. Do të them diçka të re. Për Bashën. Ke ndonjë gjë për të thënë? Po kam, patjetër, kam. Ndërkombëtarët në një farë mënyre e kanë hequr nga agjenda diplomatike Lulzim Bashë. Po. Sepse e kanë përjashtuar nga takimet, nga ftesat e nivelit të lartë, nga pritjet dhe me sa duket kjo vjen në momentet kur ata të testojnë politikisht dhe sondojnë rezultatin e ardhshëm. E kisha për kuvendin Kreshnik vetëm, a? Se pas ke ndjekur parlamentin sot. Po ta mbaroj një sekond. Po mi, po pak më shpejt, të lutem. Se koha televizioni ka kohën e vet, ti e di. Po, tani. Ndërkombëtarët kanë rënë dakord që rezultati i zgjedhjeve të ardhshme do të jetë fitoria e socialistëve dhe faktori i dytë janë rithemelimi që do të jetë grupi kryesor parlamentar opozitar. Faktorët e tjerë i konsiderojnë të parëndësishëm. Dhe kjo është arsyeja që kanë legjitimuar. Okay. Nuk shohin që rithemelimi të marrë. E qartë, Kreshnik. Çani? Ta të bim tek momenti i sotë. Jo, që po. Jo se përjashtuan Lulzim Bashën nga një seancë, unë që në momentin kur është miratuar rregulloria e re, e shikoj tërësisht antikushtetuese. Kam qenë edhe kundër përjashtimit të deputetëve të rithemelimit,
përjashtimit Salianit, përjashtimit Gazbardit, etj. Dgjoj, më shumë se sa përjashtimi, Kreshnik, nuk është, nuk na bën përshtypje shumë përjashtimi Lulit se sa i protagonizmi i tij sot, fakti që prishi festën, çfarë po tenton të bëj pra, çfarë po kërkon Lulzim Basha, çfarë po ndodh me të? Okej, okay, manjani kishte teorinë e vet, po po sillet si debatika sta. Po. Është i vetmi moment politik kur ai ka shansin e fundit për treguar që bëhet lider i opozitës. Okej. Shansi fundit e quaj. Të marveshje së rithemelimit me do Berishës me tiranë. Qofse nuk arrin dot të